Atëherë, profesor Panariti, fillojmë bashkë. Kur ti vazhdon të këngull për të mos pranuar asociimin e komunave serbe si pikë kryesore që duhet të realizojë vendi i tij në kuadrin e marrëveshjes me Serbinë, përkundrejt qoftë edhe bllokimit të antarësimit përfundimtar në Këshillin e Europës? Po, dhe e përgëzoj, sepse është shumë konsistent dhe stoik në qëndrimin e tij. Në radhë parë, antarësimi në KI nuk duhet ketë parakush çështën e asociacionit, sepse siç e tha dhe kryeministri Kurti, kjo do të jetë pjesë e një pakete, pjesë e planit franko-gjerman dhe e marrëveshjes së Prespës, dhe duhet trajtohet en blok me shumë kushte të gjitha tyre parashikimeve të kësaj marrëveshje. Pra, spostimi i kësaj çështje dhe futja e kësaj si parashikim, si parakush për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës, është në një farë mënyre devijim nga plani franko-gjerman dhe nga marrëveshja e Prespës. Kështu që në këtë mes jam në mbështetje plotë të zotit Kurti, mbetet për të parë çfarë do ndodhë më datën 19 maj. Më duket atëherë vendoset për çështjen e antarësimit ose jo të Këshillit të Europës. Ndërkohë dëshiroj të theksoj që është i gabuar qëndrimi i Shqipërisë si palë në çështjet për avancimin e dialogut Prishtinë-Beograd. Shqipëria ka vetëm një rrugë, të evitoj kontaktet direkte me Beogradin dhe mbështetje pa kushte të qeverisë së zotit Albin Kurti, e cila është qeveria e zgjedhur nga populli i Kosovës dhe ka gjitha atributet për qenë ajo e vetme për të negociuar dhe për të arritur marrëveshje ose jo me Serbinë. Okej, okay, Bida. Edhe unë gjykoj.